Vá lá, Sadi. Sunt fel, e fute. Bună ziua, asta. Dar este mai lent. Haide, haide. Ia, ia. Mă chemă și tu lutaș. Nu coști? Masaj vla i mali big brotheri. Ai de cușă ăștia? Încă tras e pe. Mă sunt gâștă ne vașă în toc? A domnul trecu, a domnul trecu. Se încă tras e pe. De toți chiar. O și pac și în gică. E în androangul ne pytjeve serioze për gjigje që sharake. Kjo është është vllai juaj, nuk është. As motra juaj nuk është, por është fëmia i prindve to. Vllau nuk është, motra nuk është. Po është fëmia i prindve to. Muni minimu edhe jo. Qysh i bja jo, nuk është, është fëmia e nonës babës, por nuk është as motra as vllau. Shka i bja jo, marë? Menu e pak. Wash. Haide kon, haide. A doni minimu? Jo, o shumë të jetë. Su pi pi pi. Nuk është as motra, as vllau. Po është fëmijë prindve to. Jo, su pi pi pi. A do më tregu kush është? Jete. E drujt zoti. Ai ke menu na jam? Jo. A shumë e thjesht mirë thash. Shumë e thjesht. Po vajm pse edhe pyetja jone sot është nuk është është nuk është vllau juaj, nuk është motra juaj, po është fëmia i prindve tu. Kush është? O shumë shumë e thjesht. Nuk është vllau juaj? Po. As motra? As motra. Po është fëmia i prindve tu. Se në këtë rast? Ba, la, e në farë. Se në këtë rast jeti? Apo, a? A e ke menu? Shumë bukur ke, shumë bukur ke. Hajde, dhe të mjëra. Jena pi Kosova, e në fësë dhe pytja jo në sotit është kja. Jeni të tretë, familje? Pa. Pa, pesi. Oke, pesi, oke, hajde dhe jo. Pytja vlen për kretë. Kush e den e fitoni kafe? Ne e pina ju e paguni. Nuk është motër juve, nuk është vllai juaj, po është fëmijë prindve juve. Kush është? Ja nisni prej teje. Unë jam. Ti je. Ti je. E hu për rastin. Erzak nisht tajnë shpester, nisht tajnë bruder, abresis... Kind von Sohn. Deine Eltern. Okay. Sohn. Sohn, re. Kush është? Se di. Menua pak. Menua pak. Une. Ki, a pet? Keni me di që u dyja në loj. Po të i e në unë. Ti thu i jeti apo? Po. Dode? Keme e në unë thom jë unë. Edhe ju jeni ju? Po. Afroj këtë bashk? Afroj këtë bashk? Se në këtë rast jeni ne. E vërtet është. He, bravo. Fërsa dhe pytja. Do një të tretë me bo pytjen, apo do një këmë u përgjigje ju minimu? Hajde, fërë. Oke. Nuk është vlaj juaj. As motër juaj, po është fëmijë i prindve to. Valla se dhej, shumë fejl e fute. Unë e zëmë të asta. Dër e zëmë alend. Hajde, hajde. Ja, ja. O shumë e thjesht. E të dilni si këto. E dim se? E dim ku shonë këtë rast? E jo, e që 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 ti. Prekoma ti para më unë, gjonë pastaj unë. E dim ku shonë këtë rast? Je ti. Po. A te tregoj unë ti një qka. Hajde. Nuk e ke, nuk duhet, njëherë njëtë mund të duhet, po se patë nuk të duhet as njëherë. Trego ma qa është. Nuk e ke, nuk duhet, njëherë njëtë mund të duhet, po nuk e patë nuk duhet as njëherë. Nuk e ke, nuk duhet. Nuk duhet, njëherë njëtë mund të duhet, po nuk e patë, atëherë nuk duhet as njëherë ma.
Kusha? Parashuta, qaj ka? Ua. Vla juaj nuk është. Motra juaj nuk është. Është fëmi i prindër tok, kush është? Se kuptova alo pyetje. Vllavi juaj nuk është. Po? Motra juaj nuk është. Po? Është fëmi i prindëve to. Njerku. Jo në këtë rast. Është mia që ka pruvë ajo. Jo, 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 jo. Sa shpejt. A do kush është? Në këtë rast je ti. Dhe pytja jo në sot dësht. Vla juaj nuk është, motra juaj nuk është, po fëmi i prindve to. Po, Allah. Kush është? Vla juaj nuk është, po. Motra juaj nuk është, po është fëmi i prindve to. Në këtë rast kush është? Ne, hipotetike se pej dinasia, po thua. Fëmi pej dinasia. Jo, jo, edhin kush është këtë rast i e te. A ke e mirë? Mirë ke. Shumë shumë. Gjithaj që i ka numru kualt për rrath e vetë o konto ato se ka numru në që konto. Jërë i dzoti, ka ljumë që i mirë. Jënë të gu muzikë. Ok. Jena për Kosova e më fësë dhe pytja jo në sotit është kja. Motra jote nuk është, vla jote nuk është, për është fëmija i prindve to. Në këtë rast kush është? Po ne. Bravo. Kova, infos edhe pytja jo në sotit është kja. Vla jote nuk është, motra jote nuk është, për është fëmija i prindve to. Po? Kusha? Nipi. Mesa. Jo. Fëmija i? Fëmija i prindve to mesa. Asë më të nukon? Motër po, po thëtë e ki... Hajde. Mi, jo, jo, edhe unë... Edhe të nimo jo, edhe të manë që me... Tu menujem, po së më bjenë menë. Fëmija i Vla nuk është? Asë më tërstash, po është fëmija i prindve to. Po sigurisht është. Kosha? Kosherini. Jo, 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 së më më konë kosherini, po... Kosha në këtë rast? Mësë, mësë është... Shumë është e letë. Mësë është... Për ata që e dinë. Yes! Hajde, më kosha? Fëmija i prindve to. Po. Ashtë... Ashtë vla dhe më tërë, që kështë më në konë? Po ja sashtë? Hajde, menu e te. Valoj, s'me di. Hajde, kalzona. Në këtë rast jetë te. Në këtë rast jetë te. Se dhe ti e prind, fëmija i prindve to. Po. Jetë te. Atëherë, kjo ku ka fjallë për vetë vetën, ha? Për vetë vetën, tja. Për shumë vetën. Jena pi Kosova Infos edhe pytja jo në sotit është kja. Nuk është vla juaj, asë motra juaj, po është fëmija i prindve to. Kush është? Ma kemë më shtollu tash. Nuk është... Ma sa është vla i madhi Big Brotheri. E dhaj nuk është. Dhe i valojës. Ngo mirë. Vla juaj nuk është. Po është fëmija i prindve to. Fëmija i prindve të mi. Asë motër asë vla nuk është. Veç vla i madhi. Që nështë asë juke edhe njerë, asë nuk është laj i madhë, asë laj i vogël. Pak humor, pak humor. Bravo. Kush mërë të bukan? Valaj, asë së jam të ditë që ke pitë me tregu drejtë. Që? Asë nuk është laj i madhë, asë laj i vogël, asë motër, asë vla. Po është fëmija i prindve to. Tregoja pra, unë nuk pe di. A dhe kush është në këtë ras jetë? Pa, shumë mirë. Vla jëtë nuk është, motra jëtë nuk është, po fëmija i babës tanë. Pa? Edhe i nënës tanë, kush është? Vla jam. Vla vëtë sështë. Aha. Motra jëtë sështë. Po është fëmija i babës tanë edhe i nënës tanë, kush është këtë rast? Fëmija i babës e nënës tanë. Po kush? Vla jam. Kush i jo, po sështë vla vëtë? Jo, vla i s'pedi. Më sëmë gështë të një vashëm tanë. A do më tregu, a do më tregu. Se në këtë rast jetë ti. Falderit.